Këshilli i Qarkut Shkodër zhvilloi mbledhjen e fundit të tij për këtë vit, ku miratua me voton e të gjithë këshilltarëve buxheti vitit 2026 dhe programi buxhetor afatmesëm 2026-2028. Dokumente që përcaktojnë drejtimet kryesore të financimit dhe ndërhyrjeve në nivel qarku. Në fjalën e tij, kryetari Edmond Ndou ndal tek pikat kryesore që kanë në fokus ky buxhet, duke theksuar se puna dhe bashkëpunimi në të pesë bashkitë do të vijojë me fokus zhvillimin dhe shërbimin ndaj qytetarëve. Për vitin 2026, të ardhurat e Këshillit Qarkut Shkodër nga transferta pa kushtëzuar dhe të ardhurat e vitit do të jenë në shumën 84.887.546 lek. Në këtë buxhet nuk është përfshirë kuota antarësimit për bashkitë e Qarkut Shkodër për vitin 2026. Kjo kuotë do të jetë pjesë e buxhetit të Këshillit Qarkut Shkodër pas miratimit të buxheteve të bashkive dhe do të jetë shtesë në buxhetin e vitit 2026. Fondet e buxhetit e vitit 2026 janë planifikuar si me poshtë. Kemi qarkullimin e vlerave të artit folklorik, është një aktivitet i përvitshëm tashmë nga Qarku Shkodër për sa i përket Fest Folk. Panerinë rajonale, dhe kjo një aktivitet që është organizuar 2 vitet e fundit, tryezën rajonale për perspektivën e zhvillimit të turizmit për vitin 2026. Përfshirja në jetën sociale të moshës së tretë, janë disa aktivitete sa i përket azilit të pleqve. Lojrat popullore, aktivitet i cili organizohet nga shoqata dhe Dora Albania. Kemi parashikuar ribotimin e një albumi fotografik, Historia folklorit Qarkut Shkodër, pra është albumi i fundit që kena botu, do të bëjmë disa kopje të tjera. Kemi një aktivitet në Bashkinë e Vallëdajsit, sa i përket marshimit kaltër për autizmin në vitin 2026, si dhe dita fëmijëve me shtëpinë e fëmijës në Bashkinë Shkodër. Sistemim asfaltim faza 5 rruga Bardhaj Qafrenc, sistemim asfaltim rruga Livade Sterbeq Buzuit në Bashkinë Malësia e Madhe, rekonstruksion në godinës qendrës sociale Besa, Bashkia Vallëdajs, punim e riparimin Pallatin e Kulturës në Dueshyti, Bashkia Puk, janë të gjitha prioritetet e bashkive, pra nëpërmjet projekteve që kanë sjellë bashkitë përkatëse respektive në Këshillin e Qarkut, kemi bërë ndarjen e buxhetit, pra aq buxhet kapital sa ka të parashikuar në Qarku Shkodër, në gjitha bashkitë e Qarkut. Në këtë mbledhje u miratua dhe paketa fiskale për vitin 2026, struktura organizative dhe niveli i pagave për administratën. Në përfundim të mbledhjes, kryetari i Këshillit të Qarkut Shkodër Edmond Ndou riafirmoi angazhimin e tij dhe institucionit që drejton për të qenë pranë komuniteteve të pesë bashkive në nivel qarku, duke bashkëpunuar ngushtë për zhvillimin lokal dhe përmirësimin e shërbimeve në funksion të qytetarëve.